Ndryshimet e propozuara së fundi nga qeveria lokale Ferizajt për heqjen e disa çmimeve dhe shtimin e disa dekoratave brenda rregullores për dhënien e çmimeve dhe dekoratave e cila ishte miratuar në vitin 2015 kanë nxitur reagimin e degës së LDK-s në Ferizaj e cila shfaq pa kënaqësi rreth këtyre propozimeve. Muharrem Sfarça, kryetari i degës së LDK-s, potencon se janë bërë propozime që degradojnë këtë rregullore, të cilat nuk janë edhe motivuese. Kur e them këtë, kam parasysh për shembull vënjen e titullit qytetar nderi, viz Hynesha Varoshit, një artefakt i cili sipas profesionistëve quhet idhulli antropomorf i Varoshit, ndërkaq që idhulli antropomorf i Varoshit nuk gjendet absolut në këtë rregullore, por është i emërtuar ashtu siç e din të gjithë qytetarët nga motive krejtësisht jo profesionale me titullin Hynesha Varoshit. Po ashtu tek vendosja e një dekorate tjetër me emërtimin Hani i Ferizit, e cila jepet për të arritura shkencore, nuk korespondon absolut me këtë dekorat sepse themelusi i qytetit të Ferizaj që njihet përmes hapjes së një hani për qëllime turistike dhe për qëllime të përfitime të tij të asaj kohe nuk është i njohur në aspektin shkencor dhe as për të arritura shkencore. Po ashtu mendoj që kulmin e kësaj stërkeqje të kësaj rregullore e arrin propozimi për heqjen e çmimit Finesa, i cili çmim mendoj se është njëri nga çmimet më prestigjioze që ndahet në lëmin e kulturës, artit, skulpturës, filmit e tjera, ashtu si që është në arsyetim. Por, për pushtetin lokal puna që është bërë për ndryshimin e kësaj rregullore ka qenë një proces i nevojshëm. Albion Sherifi, këshilltari kryetari të komunës së Ferizajt për informim, potencon se nuk ka pasur asnjë tendencë për të mohuar kontributet e mëparshme, por është pare arsyeshme që të propozohen dekorata të reja dhe të hiqen çmime jo funksionale. Po e theksoj, është bërë një punë e shkëlqyer nga ekipi hartues i këtij dokumenti plotësues të rregullorës ekzistuese, është fjala për rregullorën për dhënien e dekoratave, janë çesharake thirrjet që disa prej këtyre çmimeve të mbeten apo të hiqen, për arsye se është bërë analizë për secilin çmim veç. Kjo natyrshëm heqja e disa prej çmimeve dhe shtimi i disa tjerave, sidomos heqja e tyre i jep autonomi më të gjerë drejtorive komunale, sektoreve komunal që të ndajnë këto çmime në kuadër të një viti kalendarik. Pa tjetër se duhet fuzionohen disa prej çmimeve që kanë qenë në të kaluarën dhe kjo është bërë me këtë nismë për rregullorën e re për ndarjen e dekoratave komunale në mënyrë që Ferizaj përfundimisht të krijojë identitetin e vet edhe në këtë drejtim. Ka pas tentativa që të banalizohet me disa prej emërtimeve të çmimeve, si fjala vjen Hynesha Varoshit, që më kujtoj që i bën derë gjithë Ferizajt, gjithë qytetarëve Ferizaj, por edhe më gjerë, është një dëshmi e një civilizimi të lashtë në trevat tona, në qytetin tonë. Njëjtë është edhe Hani Ferizit, që është banalizuar nga ish-kryetari Sfarça, që më kujtoj flet mjaft për nivelin e tij intelektual, për shkakun se Hani Ferizit është një refleksion, është një ikonë e qytetit të Ferizaj, është një referencë historike për ne dhe si tillë kujtojmë që duhet mbetet në kuadër të një medalje që ndahet nga ana e kuvendit komunës dhe si kryetarit komunës. Derisa mos pajtimet për ndryshimet e propozuara brenda rregullores për dhënien e dekoratave kanë vazhduar këtë ditë, një debat i organizuar për këtë temë javën e kaluar ka dështuar për arsye të mos pjesëmarrjes së publikut. Zyrtar nga qeverisja komunale thonë se të gjitha këto vërejtje është dashur të jepen në atë debat, por ata nga dega e LDK-s pohojnë se vërejtjet janë dhënë edhe brenda seancës, por nuk janë marrë parasysh. Ne kemi dhënë vërejtjet tona edhe gjatë seancës së kuvendit ku është propozuar ndryshimi, janë pikërisht këto vërejtje që i thamë ne, por pushteti po tregohet kryeneç dhe asnjëherë vërejtjet e lidhjes demokratike që janë dhënë në seancat kuvendit nuk i ka marrë për bazë, përmes mundësive që ka krijuar pushteti Panit si mënyrë majorizimit të votave për aprovimin e tyre pa dëgjuar zërin opozitar. Unë mendoj që kjo formë është njëra ndër format më të këqija të marrjes së vendimeve, dhe mendoj që politikat përjashtuese që zhvillohen këtu tregojnë që sa herë që vije PDK-ja në pushtet,
fillon eliminimi të gjithë atyre që janë bërë pozitive për qytetarët. Unë mendoj që kjo kulturë nuk është e dobishme për të ardhmen tonë, për kundrazi është e rrezikshme edhe për krijimin e ndasive edhe më të thella, për të cilat lidha demokratike nuk është e interesuar. Tash është organizuar, pushteti lokal ka konsultuar opinionin, ka ftuar diskutimin publik, ku pjesëmarrja për fat të keq nuk ka qenë, ka dështuar si proces do të diskutimit publik, por jo për fajin e organeve të pushtetit, në mënyrë të turpshme, lidhja demokratike e Kosovës si një parti, ashtu quajtur institucionaliste, apo qysh kanë ata dëshirë që ta quajnë vetë institucionaliste, nuk marrin pjesë në diskutimet të tilla, ku thret institucioni, madje dalin në konkluza që është vetë dëshira e kryetarit Aliu dhe e drejtërisë kulturës që të mos i konsultojnë veprimtarët kulturorë. Unë kujtoj që kjo është një thirje që flet mjaft për nivelin intelektual, thash flet mjaft për shtërpsinë e tyre të temave dhe flet mjaft për inatin tribal, inatin fisnor që ka kjo forcë politike në nivelin lokal, vetëm për ta minuar një dokument që mbi gjitha është një dokument i konsultuar, mbi gjitha është një dokument i cili ka dalë në diskutimin publik, ku gjithë qytetarët kanë mundur të japin rekomandimet e tyre, ku edhe vetë lidhja demokratike ka mund të japë rekomandimet e tyre përmes shkresave zyrtare, por edhe përmes diskutimit publik, dhe tani përmes një fshehje prapa konferenca për media tentojnë të hedhin mjegull në opinionin qytetar, përkinse degradimin me rregulloren e ndarjes së dekoratave. Bëhet e ditur se rregulloria për dhënien e çmimeve dhe dekoratave pasi është plotësuar dhe është ndryshuar, ka kaluar edhe fazat e diskutimit publik dhe pritet që së shpejti të jetë në rend ditë në njërën nga seancat e kuvendit të komunës. Mirpo dega e LDK-s në Ferizaj ka bërë të ditur që përmes grupit të saj të asambleistëve në kuvend nuk do ta përkrahë degradimin e skajshëm të kësaj rregulloreje, duke ftuar veprimtarët kulturorë që t'i bëjnë me dije edhe me shkrim mendimet e tyre.